Юлі. Юлі, ти чендров на сал, він де Андреа. Андреа, шок дhe ти duan të bën një videoklip me Julin, në cilë është regjizori më i mirë në tregun musikor. Juli, je regjizori më i madhë në Balkan, dhe përdor hiperbolën bakon. U jemi i madhë, mirë falendere, si. U jemi njesh, rofë si e. Kam sjellë shokët. Thu e me zëtartë. Je njesh. Më zëtartë. Je njesh. Më fort. Je njesh. Më fort. Je njesh. Se për të tërë të bitë. Më ngjire, regjizor. Po, të ngjira? Po. Të ngjira? Je njesh. Jam njesh. Jam njesh. Thu e me më zë. Po, je njesh. Me më zë. Je njesh. Me më se. Je njesh. Po, mos bërtit në vesh, o debil. O debil. Tu jam president. Je president. Tu jam nishi. Je nishi. Tu jam skenarist. Po, je njesh. Tu jam regjizor. Je regjizor. Tu jam njesh. Je njesh. Po, pusho, pusho. Servil. Regjizor. Dhe gjo të lutem, Dani, kam dy shok të mi më të mirët në Shqipëri. Po, po, po. Duan të bëj një videoklip të sukses, shumë më thanë që ti e njeshi. Shumë, shumë bukur, keni ardhur tek mëj miri. Po. Keni ardhur tek mëj miri, sepse unë kam bërë disa punë. E ke parasysh për shembull videoklipin e Guns N' Roses November 8? Po, pse ti e ke bërë atë? Nuk pranova. Nuk pranova sepse e kishin bërë skenarin, që vinte ajo gruaja atje martoheshe, pastaj vdiste, pastaj shkonte ai i çonte lulet e varrit. Sa puthëshin mo? Sa puthëshin mo? Po pse vërtet mo valla? Po më fal. E sa puthëshin vdiste ajo, i futesh e tjetri me kokë asajt mo, asajt tortës mo gjyrna. Po jemi i mafi. Po, po këtë nuk e bëra, po atë Justin Bieberit e mban mend? Mos më thuaj që e ke bërë atë aty. Jo, jo, jo. Atë s'kam parë fare. Tu jam president? Je president. Tu jam njësh. Je njësh. Tu jam skenarist? Je njësh. Je skenarist. Tu je debil? Tu je debil? Je... Nuk e themun se je njësh. Por e, se ka. Je njësh. Vazhdoj. Ku janë quna, sa vete janë, sa vete janë, sa vete janë? Ata janë dy boba, si fillim. Dy boba. Atëherë, dy herë tre, se nga tre mjero se cilin, 9000. 9000 euro më duhen mua tashi. Po 2 herë 3 bën 6000. Po 6000 bëjnë për ty, po sa bëjnë për ne? Sa bëjnë? Se në art nuk bëjnë 2 dhe 2 bëjnë 5, bëjnë 2 dhe 2 bëjnë sa duhen. Atëherë, 9000 i direkt në dorë dhe fillon videoklipi. I ke. Dako, jo si kam, du të mi japësh. E po i ke ota. E po si kam ota shi. E po si jo si ke, i kem. Po kam lesh, o s'kam, ku i kam? E po ti s'ke tur për i gjizori maske në një euro. Ori, kam shpi, po si kam këtu të tjera. E po miro ato që ke njërë, shikoj. Jo ato që kam, dua tjera për të bërë videoklipin. Dakord, ta shti, ka njërës tjera në klip? Po si mos ka, është edhe njëri. Është edhe njëri, atër edhe 3.000 kuj 15.000. Po. Ndo një gocë do jetë e klipin. Po, është një super balerina. Edhe kjo goca 3.000 bë 27.000, 30.000 du ndorë. Dakord? I ke. I kam, jo si kam. E po i ke o si si ke se më të shmente. Hesë është, se do të arregullojmë. I ke mi thriti që ka të quna të urda. Ti thra të quna? Thriti quna. Të vi njesha? Po thriti, e, shiko, me avash, e thuj se është njesha, e është... E, o popa, hajde se është ku njeshi. Egi dhe Visjan, ka ardhur momenti të shpalos një talente. Yeah, what the fuck you doing, bitch? Yeah, come on, baby. Yeah, what you doing, baby? Avash, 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 avash. Yeah, what's up, motherfucker? What you doing, bitch? See ya, see ya. Yeah, that's my friend. Yeah, what's up, man? What's up, Ademaka? See any? Yeah, we're okay. Ju do bëni klipin, apo jo? Yeah, we came for that fucking clip. Shumë, shumë bukur. Unë e kam menduar klipin. Do më thënë, është një klip tepër signifikativ. Yeah. Atëherë, që të fillojnë me njërë nga punë, apo jo? Kush është djali që këndon? Yeah, I'm gonna sing that song. He's the music. Yeah, the Jetron, baby. Yeah, come on. And we have a featuring with another guy from the Albano, south. Albano, tregoj këtyre artistëve të rinj se çdo të thotë. It's another guy from the south. Është ai tjetër. Ha. Yeah. Okay, dakor, dakor. Yeah, baby. Atje shiko. What's up, baby? Atje jeni ju tre apo jo? Jeni ju të tre. Yeah, we have Juve jeni, çfarë jeni juve? Un jam këngëtar i lirik. Shumë bukur. Atje, bukur fort. Atje. Që ta marrim Atje, që ta marrim pak shtruar. Ti djali do jesh këtu duke pritur. Okay. Kjo është thelbi i klipit. Je, mund vini këtu ju lutem? Yeah, sure. Po, listen, we have a girl. So you can do that vajza, Eliona, the vajza. Po, shake the ass on the clip. Po, ja, vajza, vajza, po patjetër vajza. Shiko tash. Atje, çfarë thot djali? Nuk e dëgjova. Çfarë po i thoshin? We need the girl in the clip that she can shake that ass and we can sing the song and you can make the music, you know what I mean? Si duhet të dali dhe çupa thot në videoklip. Atër thuj, do dali pa tjetër vajza, sepse vajza është, po thuaj, simboli videoklipit. Ta. Yeah, okay, thot, okay. Listen, man, when we sing the song, the girl should be on the set. When I sing that fucking rap, man, the girl should shake that ass right now. You know what I mean, motherfucker? Si thot? Thot që duhet të dali dhe qupa, thot. Po e tham, pra, do dal qupa. Do dal qupa, do dal. Thuaj që po, do dal qupa, pa tjetër. What he saying, man? Okay. Ashtu. Atëherë, ti plak, ti. Dy klas kam unë. Po, dy klas po. Ti di e këtu, ti e këtu, je këtu, je këtu. Je duke pritur shokun. Yes. Je duke pritur shokun. Ti çuni, ti.
Antje, antje. Regjizor po unë. Ida që ti merrni me orar? Plak, makë. Plak. Do vish avash avash. Me atë te bëj një ecë lutem. Bukur. I çik më shpejt. Ah, atje. Do vi shoku, në momentin që vjen shoku, ja bëj. Momentin që vjen shoku ti fillon recitativen. Ja raka çaka taka çiri pa çaka çaka barra pa çaka. Vjen djali. I'm sorry. Jo, i sekond, ta shpjegoj. A mund vini pak ju lutem? Mund vini pak këtu ju lutem? I'm sorry. Pak më shpejt. Whatever problem, man. Vjen djali dhe bën këtë veprim. I hap këto, i largon këto, okay. Yes. Dhe je ti që flet me publikun. Bravo. I'm sorry, man. Po. No, we have a problem, man. Yeah. Where the fuck is the cameraman? When the cameraman fix the image, what the cameraman, more. Na duhet një me kamerë, sot ta filmojmë, si ta filmojmë. Ska jo ja ku kemi 1 2 3 4 5 6 7 kamera kemi po. Ja, paske 9 sot. Atë vajza ka një, ka atë këtu vajza po. Vajza këtu pas the girl on the clip. Po ja ta shpjegoj. Vajza këtu, vajza mbas meje. Po, bëj çik masazh, vazhdoj. E kemi fix, vazhdoj, gati ti. Ika ku. Ti je. I'm sorry. Ti je surprise. Un jam Bobi. Ti je surprise. Mirë. Gati? The girl on the clip. The girl, këtu pra është njëra ku e kejë, the girl, thot. Duhet të dalit qupa, thot. E, mo ka fesht mirë. Gati. Mos, kujdes, gati, tre. Kujdes, qëtësi, po gjërojmë, qëtësi. Hop, ec. Yeah, babe. Yeah, come on. Hey. Me krejt shukët e mi, krejt shukët e mi, ham gjizë e pibra ki, me krejt shukët e mi, po shlane shkëm të dhi, me shukët e mi, se dosat për ti bi, slifat i gani, e qikat për si fli, na duen maicat, ti deshi maicat, të dalin cicat, bebi dalin kicat, pidona dhe bulicat, me krejt shukët e mi, gjishta që kujki. Duen zemra tona, si qdo djalin e na, kur të pus në faqe, era manushake. O çu çajtu bomën, çajtu bomën se lam nam. O ç'është kjo mo, era manushake. Rrit. Po i çit ket lidhje mo, ket lidhje xhaka era manushake. Nuk shkon mo i çik atyr. Ç'e ta bëj atyr? Me ç'e? Ta bëj pop. Jo, s'ka nevojë. Jemi te manushake. Atyr, vajza. Në momentin që djali do thot era manushake, ti do kalosh si manushake. Okej. Si jesen manushake? Sorry, man. Bravo. Listen, babe. Yes. Listen, motherfucker. Po. We paid the girl. We want that the girl on the part that we sing the song. You understand what I'm saying, baby? Yes. Pir se lirohesh. Vazhdoj. Okay. Vazhdoj. Atje, gati. Ti kujdes manushasha kanon. Recitativi, vjen shoku. Fab, unë qikita. Welelelelele, ti. Fab, vajza. D'akord? Yes, okay. Yes. Po i ko burë se je surprizmo, s'drinë. Mirja. Kamera. Ja, po rikë shumë mrapa kapeles. Okay. Vazhdoj. Gati. Qetësi, po gjërojmë, aksion. Yes, no, baby. Go. Yeah. Go. Yeah, come on, motherfucker. Hey. Go. Me krejt shok të mi, krejt shok të mi. Po pi në raki, po shlande shkoj me dhi. Ti deshi ma i ca, desa dalin cica. Dhe për kella slifa, ti dona dhe bulin. Ua, moj, zonke zanga vlora. Të dje këva pa, jo të shkrim bora. Yes. Ua, moj, zonke zanga vlora. Qaj të bomë? Po qa bomë? A the era manushaqe më? Manushaqe më? A duat me manushaqe? Po jo më vla, të shi se vajza duhet di, të shi vajza, e ndrojmë. Do jesh zogza nga Vlora. Dakord? I qik nga Vlora ka këto zogza shumë. E kupton, dakord? Na, shiko mua. Hop, zogza nga Vlora, hajde. Se bëjtot? Pa, vërdo. Kusa shumë të dukesh më Vlora? Jo, duhet të ndali qupa, thot. Të qupa, po del më po të zogza. Gati, të zogza nga Vlora. Pra, ti e këtu, vjen shoku. Zik, qik, qak, zik, qik, qak, to. Ode me cicën, me vrë dhe majicën. Hop, zogza, tak, vajza, vazhdojmë, edhe qëtësi. Qëtësi! Vazhdojmë. Jeti. Me krejt që të minë në popina raki, shkojmë po shlanës me di, të deshi ma ica, desa dalin cicat, në pëjton e spivat. Këtë undur, vet nga zalin e shanini, ti të gjithë të bali, të mojnë beke, e barë të hëtundu. Qaj të bomër. I'm sorry, man. We should have the girl on the clip. Do you understand? Po understand më për ndro kongë një zëtë herë më... Më falj, duhet të dali qupa të. Ore, qupa po del, po ti pse ndro këngët shumë, vlaj? Se kis kam tre këngë repertor, për këto më ftojnë në festival, mo. It's a college, man. Do dali qupa, do dali. Yeah, we got... Oh! Okay. Come on, ears.
për fuck you do, man. Këtu, tashi, ta gjiroj unë, ta gjiroj unë. Gati, ti je këtu. Hik, hik ti atje. Të bëjmë një variant të sakt. Atëherë leta konkludojmë me Manushaqin. Come on, atëherë, djali, çik më i përqendruar, djali. Jo si debil. Atëherë. Manushaqa. Gati. 1 2 Falë sekond. Ha, mo, ha. 3 Yeah, come on. Me krejt shok të mi ham gjizë pimraki. Me krejt shok të mi posh lanë e shkoj me dhi. Ma thuj ti shka ki se dostat po ti bli. Splifat një nga një e cicat por si fli. Dhe duesh me majicat e deshi majicat. Dona ne bulicat. Me krejt shok të mi. Gishtat që kuj ki. Gishtat që kuj ki. Duhen zemra tona. Si do gjali nëna. Kur të po të faqe. Era Manushaqe. Tu e zemra tona. Pra cjeni me Eduard Rukithi, artistë të rinjë, regjisorin mështë mirë në Balkan. Djekim pa publicitet dhe rikthehemi sërish në apartamentin 2 Slot.